Ambasadori i Maqedonisë së Veriut, Danco Markovski, ka zhvilluar një takim në ambientet e bashkisë së Korçës, ku është pritur nga kryebashkiaku Sotiraq Filo. Gjatë takimit, Filo është prehur se të dy vendet kanë një mision të përbashkët, rrugën për integrimin drejt bashkimit evropian. Gjithashtu, dhe bashkëpunime në fushën e kulturës dhe turizmit janë të nevojshme për të dy vendet, pasi dhe kufit mes dy shteteve janë të afërt. Si dy shtete, ajo që mund të them është që jemi dy shtete që kemi përcaktuar një rrugë të përbashkët, që është rruga e integrimit në bashkimin evropian dhe unë jam shumë i bindur që pavarësisht sfidave, vështirësive edhe nga njëre dhe vonesave të dy vendet tona do të arrijmë të finalizoj në këtë mision pra integrimin në bashkimin evropian. Si bashki unë shoh shumë fusha në cilat ne mund të bashkëpunojmë, ku do të veçoja fushën e artit edhe të kulturës. Një fushë tjetër me shumë interes bashkëpunimi është aplikimi në projektet e financuara nga Bashkimi Evropian në kuadrin e programeve Cross Border, IPA, ndërmjet Shqipërisë dhe Maqedonisë të Veriut. Kemi disa projekte që janë shpallur fituese, ndërkohë që kemi edhe shumë projekte të tjera që i kemi aplikuar dhe shpresojmë që të na shpallen fituese. Dhe fusha e tretë është fusha e zhvillimit ekonomik, kryesisht në fushën e turizmit. Ideja është që të krijojmë paketat përbashkëta dhe të shkërmbejmë flukset turistike. Nga ana tjetër, ambasadori i Maqedonisë së Veriut në Shqipëri, profesor doktor Markovski, është prehur se këto bashkëpunime duhet të shtrihen në aspektin tregtar, jo vetëm atë kulturor, si dhe të krijohen bashkëpunime mes Universitetit të Korçës dhe atyre të Maqedonisë së Veriut. Golemo zadovoljstvo da bidam vo Korça. Jam i lumtur që jam në Korçë, jo vetëm si ambasador, por edhe si njeri, pasi Korça në bindjen time është qyteti më i bukur në Shqipëri. Gjithashtu jam i lumtur që në këtë vend kanë jetuar maqedonas. Ajo çka do të doja diskutoja më tepër me ju sot është mundësia e shkëmbimit tregtar mes vendeve tona, aq më tepër me Ohrin Bitolan. Do të doja që në një të ardhme të zhvillonim një takim ku do të takoheshin biznesmen me kompani në Korçë dhe ata të Maqedonisë së Veriut. Do të thotë të përkrajmë idenë që vetë kryeministrat e vendeve tona kanë për bashkëpunimet ekonomike. Në aspektin e turizmit ju siguroj se numri turistëve që vizitojnë Korçën do të jetë në rritje. Gjithashtu duhet ketë edhe bashkëpunime mes universitetit tuaj Fanoli dhe atyre në Maqedoninë e Veriut. Mëtej ambasadori është njohur dhe me aktivitetet që bashkia e Korçës organizon si dhe grupet pjesëmarrëse nga Maqedonia e Veriut.